Punëtorë dhe falimentuar, antarë të shoqatës Unit sot protestuan para shtabit të VMRO DPMNES. Shkasi kësaj proteste është paralajmërimi i ligjit të ri për të falimentuarit nga ana e kryeministrit Nikola Gruevski. Ja se çfarë deklaroi antari i shoqatës Unit Ali Osmani. Jemi këtu protestu këtu, proteste jemi të bon. Me gjithë se, unë Gruevski po do mi shqitën firmët, këtë firmët. Kush është ai që i shet firmët e firmën teme, që i shet ai. Kush është? Firmën teme, firma jeme duhet me aksionerësë, që shflurë aksionerësë, firma është e joja. Në qovë se shqitët të duhet mi do parë të zbashku pëntorët, se joj mi shqitën. 180 herë kam lipën socialën dialog me posën me ta. Ska posën, ska qëllë socialën dialog. Në këtë në të morën mosa, mëna i lënë ka një kashore të bukë, jo mëna hikë për ukë. Te kërë të në jope, Gruevski, neve mëna i lënë ka 6.000 dinar, a i së na për rrugës nuk hikëmi. Por që ta se na kemi tash i pregatit me pitë morën, në qatorët i pregatit me para qeverijës. Edhe në dola i në teke që shatorët.